Bimët mjekësore janë një pasuri e rrallë e maleve tona. Madje, fal këtyre bimëve arrin të mbijetojnë në qytet me 10 familje, të cilat e sigurojnë bukën e gojës nga shitja ambulante e këtyre bimëve. Mimoza dhe Agim Veizi, që prej 14 vjetësh, jetojnë në Durrës. Ata mbërritin nga Korça me shpresën dhe dëshirën e një jete më të mirë. Por për fat të keq, atyre kurrë nuk ju dha mundësia për të patur një punë në shtet apo në sektorin privat. Çdo ditë ata dalin në sheshin e pallatit të sportit për të ngritur aty tezgën e bimëve mjekësore. Në të gjen boronic, dëllinj, sherebel, kamomil e të tjerë bimë çuditëbërëse të afta të shërojnë apo të kurojnë një pafundësi sëmundjesh. Burre e grua thonë se i mbledhin vetë këto bimë në përmalësitë e Korçës, për të qenë të bindur tek freskia dhe vetitë e tyre shëruese. Ata shprehen se bimët mjekësore e humbin vetinë çuditëbërëse nëse qëndrojnë në magazin për vite me radhë. Ndaj, për të qenë të sigurt tek efekti shërues, ata dalin vetë në mal, duke sfiduar kështu edhe gjarprin të rrezikshëm. Është mali shumë i dendur, që duhet të ruhesh më shumë nga gjarpri, se ajo vështile dhe midis pemës, ti se ke mendjen ajo ta, është shumë e rrezikshme. Megjithëse unë e marr rrezikun, edhe i mblet, se më duan. Fitimi ditor nga kjo aktivitet sari? Çka? Sa bukën? Sa ha bukën, sa për të mjetuar. Çfarë lloj sëmundjes shërojnë ilaçet popullore? Kam domethënë që nga spoliatroza, nervi sciatik, kush ka dhimbje koke, marrje mend, humbje ekuilibri, është për shembull kjo këtu që thot spoliatroza, pjesë e qafës. Ose nervi sciatik, dhimbje mesi, edhe me gjithë këmbën. Domethënë është edhe ilaçi që kuron edhe për këtë lloj sëmundje. Ne s'kemi gjetur punë kemi 15 vjet. Vim vërdall, vim me këtë po ushqejmë. Me këtë punë mbaj fëmijë. Sa vështirë është të jetosh në Durrës vetëm duke tregtuar bimë medicinale? Ky sa vështirë, sa vështirë sa. E pamundur. E pamundur të jetosh. Po, vetëm me këtë punë po ushqejmë. S'kemi çfarë, bën kemi kërkuar punë, s'na jep njerëj, me këtë kemi fituar të jetojmë. Në diell, në shi, në të ftohtë, gjithnjë këtu dilni. Këto probleme policinë, ai që një herë ndjen, një herë tjetër sjellin vërdall, kemi të qoshë këtu tani mbaroj. Ne tani le shteti nuk na punson. Po dhe na hita puna. Shteti nuk na punson. Po të paktën edhe bukën e gojës janë nxjerrin vetë, nuk na lejnë që të shesim. Kjo është e gjitha. Paktën na lër diku që të shesim, të marrim familjen me bukë, jo për gjë tjetër. Mjaft shesha apo rrugë të Durrësit të rrahura nga kalimtarët janë bërë vende pune për shumë shitësa ambulant. Në kushtet kur papunësia sa vjen e shtohet, tregtia ambulante mbetet një alternativë e cila të paktën të siguron mbjetesën.